Një 33 vjeçar është arrestuar si bashkëpunëtor në vrasjen e 23 vjeçarit Marcel Osmani, rreth 5 vite më parë pranë një lokali në Dishnic. Në pranga është Angel Miçani, i cili e çon në tren numrin e personave të akuzuar për krimin. Policia e Korçës thotë se zbatoi një vendim të gjykatës së Korçës, që ka caktuar për 33 vjeçarin masën e sigurisë arrest me burg, plagosje rënd me dashje me pasoj vdekje, kryer në bashkëpunim. Më herët ishin arrestuar Olsi Zyberi, pronari lokalit ku ndodhi ngjarja, dhe Lazar Dine, punonjës i sigurisë, por në vazhdimsi nëna e të riut Osmani e kishte konsideruar drejtësi të munguar. Tre personat e arrestuar akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin, fillimisht dhunuan në mënyrë barbare të riun, pas një sherri të nisur brenda ambienteve të lokalit me muzikë live. Sipas dëshmive të kohës, shkak për sherrin që degradoi në vrasje u bën një femër, ndërsa viktima ishte nën efektin e alkoolit dhe lëndëve të dyshuara narkotike. Sherri nisi mes Osmanit dhe pronarit të Tallavas, Olsi Zyberi, brenda ambienteve të lokalit dhe u zhvendosi jashtë. Sipas kamerave të sigurisë, u përfshin dhe bodyguardi Lazar Dine, Angel Milçani, tashmë i arrestuar, dhe një tjetër person identifikuar si Genci Rustemi.